Mirëmbrëma, mirë se vini në ora e fundit. E hapim këtë edicion informativ pikërisht me një lajm të fundit ku dy persona janë vrarë me armë zjarri mbrëmjen e të ënës në Velipoj. Viktim kanë mbetur Arsild Hoxha dhe Ersild Dishmi, të cilët u qelluan nga vëllezërit Eduard dhe Gëzim Froku. Por për më shumë detaje në lidhje me këtë ngjarje kam në një komunikim të drejtpërdrejt gazetarin Simon Shkreli. Simon, mirëmbrëma, të përshëndes. Çfarë detajesh të tjera ke arritur ti të mësosh në lidhje me këtë ngjarje të rëndë që ka ndodhur mbrëmjen e sotme në Velipoj? Ende janë të paqarta rrethanat se si ka ardhur deri tek ngjarja. Nga ana e grupit hetimor i cili po merret me hetimet në lidhje me këtë ngjarje, kemi të bëjmë për një konflikt të çastit mes dy vëllezërve, Gzim dhe Eduard Froku, dhe shtetasve Arsid Hoxha dhe shtetasit tjetër të cilët të dy kanë betur të vdekur nga momentin që kanë zbërë pra edhe përdurimi i armëve. Në pamjet parë kemi të bëjmë me dy persona, dy vlezër të cilët janë pronar të një biznesi në zonën e Velipojës dhe ngjarja ka ndodhur në afërsi të biznesit të tyre, duke qenë se biznesi i tyre është një hotel në afërsi të vendit të ngjarjes, në afërsi të stacionit të autobusave të Velipojës, gjithashtu i kanë edhe shezlone në zonën e Velipojës. Megjithatë, në qoftë se konflikti kanë lindur mes dy viktimave dhe dy autorëve në lidhje me pjesën e erërës, apo ndonjë konflikt i çastit në lidhje me ndonjë prenotim apo ndonjë ngjarje tjetër, ende është e paqartë, duke qenë se kemi të bëjmë me dy persona të cilët kanë përveç se bizneseve, dy autorët kanë biznesin në Velipoj, kanë edhe biznesin e tyre në zonën e kryepushatit në Shkodër, ku kanë edhe një magazin të tregtimit të madhrave të ndryshme, aty kanë edhe banesat e tyre. Pra, kanë vite që merren me biznes dhe ndërkohë sa i përket dy të rinjve, nuk kemi të bëjmë me personat cilet janë të skeduar pak në drejtë në këto momente që ne flasim nga ana e policisë në lidhje me ndonjë ngjarje kriminale apo veprat ndryshme të cilet kanë konsumuar veprat ndryshme penale. E ke fjallën për dy të rinjve cilet sot kanë betur viktim? Po, pikrisht për dy rinjve. Po, për autorët, a janë të skeduar në sketat e policisë për ngjarjet e tjera kriminale? Deri në këto momente nuk kemi të bëjmë me probleme të konsumit të veprave penale nga dyja palët, e gjitha mbetet një konflikt i çastit, paktën si pas versionit zyrtar. Qartë, Simon, a ke informacione nëse personat, pra dy të rinjtë, të cilët kanë mbetur viktima në këtë ngjarje, kanë patur njohje të mëhershme me autorët e këtij krimi dhe a kanë patur ata konflikte të mëparshme? Një burim i pa konfirmuar shprehet se kemi pasur rreth një javë më parë ka pasur një debat mes autorëve dhe viktimave, pra jo konflikt, po thjesht debate kanë ndruar fjalë. Por që si që duket natën e sotme, pra në qofë se është ky njëri nga ato versionet, është një burim i pa konfirmuar edhe nga grupi hetimor, i cili po merret me hetimin e kësaj ngjarje. Dy autorët aktualisht ndodhen në Arrati, në zonën e Velipojës janë forcat shumë të policisë të ndihmuara edhe nga forcat ndërhyrjes së shpejtë dhe forcat e rendit, të cilët po bëjnë krehen e zonës për të bërë të mundur kapjen dhe arrestimin e dy vëllezërve Froku. Simon Shkreli, të falenderoj për këtë komunikim të drejt për drejt. Ndërkohë, le të ndjekim dhe se çfarë ka deklaruar pikërisht Edmond Sula, drejtori i policisë së Shkodrës, për këtë ngjarje të rëndë. Jemi njoftuar që rreth orës 21 të mbrëmjes në qytetin e Velipojës ka ndodhur konflikt me armë zjarri, ku si pasojë të pënave janë flagosur dhe më pas kanë gjetë vdekjen në spital shtetasit Ersild Dishmi, 33 vjeç, dhe Arsid Hoxha, 22 vjeç. Mendohet që shkaku i këtij konflikti është një debat midis dy viktimave dhe pronarëve të hotel Lagaj, Eduard dhe Gzim Froku. Shkaku i këtij konflikti ka qenë një debat i ndodhur në datë 28 qershor të këtij viti mes kamarierit dhe kuzhinierit të këtij lokali.
aktualisht policia është angazhuar maksimalisht për dokumentimin e kësaj ngjarje të rëndë dhe shoqërimi dhe arrestimin e autorëve të dyshuar, si dhe personave të përfshirë në këtë ngjarje të rëndë kriminale. Por ndërkohë një ngjarje tjetër e rëndë ndodhi në Tiranë pas ditën e sotme. Një shtetas amerikan ka mbytur me litar gruan e tij dhe më pas i ka dhënë fund edhe jetës duke u vetvarur. Këto janë pamjet të cilat janë siguruar nga ABC News pikërisht nga vendi ku kjo ngjarje e rëndë ka ndodhur e cila u raportua pas dite nga policia si vetvrasje e burit. Fillimisht është gjetur trupi i pajet i shtetasit amerikan i vetvarur, ndërsa më vonë duke kërkuar për prova të reja janë gjetur trupat e pajet të bashortes së tij, me origjinë nga Indonezia, por me pasaportë amerikane. 53 vjeçari amerikan, pasi e ka mbytur gruan, e ka mbuluar trupin e saj me rroba dhe si për tyre ka vendosur dy trupat e mbytur të dy qenve të tyre. Paraprakisht dyshohet që ngjarja të ketë ndodhur në kushte depresioni dhe mësues se shtetasi amerikan Matthew James Wirth ishte mësues një shkolle private në kryeqytet. Një 45 vjeçar u qëllua me armë zjarri në lagjen komuna e Parisit në Tiranë. Lorenz Costa mbeti i plagosur, ndërsa autori i krimit është efektivi i policisë Erion Goxhara. Motivet e ngjarjes janë ende të paqarta, ndërsa drejtori i policisë së Tiranës tha nga vendngjarja se ka arritur të komunikojë me autorin duke i bërë thirrje që të dorëzohet, ndërsa shtoi se policia po punon për kapjen e tij. Një 45 vjeçar mbeti i plagosur pas ditën e të hënës në rrugën Tish Daia, në zonën e komunës së Parisit në kryeqytet. Lorenz Costa u qëllua me armë nga autori i dyshuar Erion Goxhara, oficer i policisë në sektorin e emigracionit dhe kufirit. Siç shihet në këto pamje nga kamerat e sigurisë që i disponon ABC News, Costa ka qenë duke ecur i vetëm në trotuar në rrugën Tish Daia, për në drejtim të rrugës Hasanalla. Erion Goxhara zbret nga automjeti i tij dhe qillon me disa plumba Lorenz Costën. Dëshmitarët në vendin e ngjarjes treguan se autori fotografoi me telefon të plagosurin pas ngjarjes dhe më pas u largua me automjetin e tij Mitsubishi. Policia thotë se ngjarja ka ndodhur për motive të dobta. I plagosuri Lorenz Costa ndodhet në gjendje të stabilizuar në spitalin e traumës, ndërsa i është nënshtruar edhe një operacioni. Burime nga ky spital thanë se 45 vjeçari është prekur nga 6 plumba në të dy këmbët dhe në pjesën e fundit të barkut. Mund të themi paraprakisht që autori e ka qelluar në pjesën e poshtme të trupit, gjë që nuk tregon se ka një dashje për ta vrarë, por megjithatë do të jenë ekzaminimet mjekoligjore që do të përcaktojnë shkallën e përgjegjësisë dhe të fajësisë së këtij autori tashmë ish punojës policie. Kreu i policisë së Tiranës Tonin Vocaj tha nga vendngjarja se ka komunikuar me të përmes telefonit dhe i ka kërkuar të dorëzohet. Kam komunikuar unë drejt për drejt me efektivin, na është në një gjendje të rënduar psikologjike. Jemi duke punuar akoma, kemi forcat në terren për ta kontaktuar që të mos kryhet në një veprim tjetër ndaj vetes. Ne jemi duke harxhuar gjitha energjitë që ta kapim autorin. Nëse ai dorëzohet, do të jetë shumë më mirë dhe ne i bëjmë thirrje edhe nëpërmes mediave që dorëzohet. Në vendngjarje të pranishëm ishin edhe drejtues të agjencisë së mbikëqyrjes policore, të cilët po hetojnë për të zbardhur ngjarjen e rëndë. Është arrestuar në Dubai Elson Reçi, shpallur në kërkim nga autoritetet shqiptare pasi dyshohet se ka organizuar atentatin ndaj prengjinit si akmarrje për vrasjen e xhaxhait të tij Kastriot Reçi. Elson Reçi është vënë në pranga me qëllim ekstradim drejt Shqipërisë sipas urdhrit ndërkombëtar të lëshuar nga policia shqiptare. Ai dyshohet se në vitin 2020 mbi urën e selitës në kryeqytet ka organizuar atentatin ndaj prengjinit, ku ky i fundit mbeti i plagosur rënd. Fisi Gjini është në asmëri prej vitesh me Fisin Reshi për plasjet e cilat kanë sjellë shumë të vrarë. Një prej ngjarjeve më të rënda ka ndodhur në janar të vitit 2019 në qendër të Rrëshenit ku u ekzekutua Kastriot Reçi. Zgjerimi i autostradës Tiranë-Durrës do të jetë një ndër projektet kryesore infrastrukturore në vend në programin e politikave prioritare për vitin 2025-2027. Parashikohet që ky projekt do të kushtojë 298.8 milion euro, ndërsa puna pritet të nisë në vjesht. Një tjetër projekt i rëndësishëm është edhe ndërhyrja në rrugën e vjetër Tiranë-Droq-Plepa, si dhe në ekurudhën Vor-Hani-i-Hotit.
Ndërhyrja për zgjerimin e autostradës Tiranë-Durrës mbetet një ndër projektet kryesore në vend. Qeveria ka miratuar programin e politikave prioritare 2025-2027, ku janë konfirmuar një sër projekte të rëndësishme infrastrukturore e hekur udhore. Në autostradën Tiranë-Durrës, pas ndërhyrjes parashikohet që të shtohen dy korsika se cila anë dhe në total pritet të kushtoj 298.8 milion euro. Punimet mendohet të nisin në vjesht pas rënjes së fluksit turistik në vend. Nga studimi nuk parashikohet të preken rrugët dytësore dhe bizneset, pra nuk do të ketë shpronësime masive, por mund të ketë disa zona që afrohen më shumë me shtratin e rrugës. Njëkohësisht, me këtë projekt parashikohet që të ndërhyet edhe në rrugën e vjetër Tiranë-Droq-Plepa. Ky projekt pritet të ketë një kosto prej 87 milion eurosh dhe do të shërbejë si një rrugë alternative për qytetarët. Korridori 8 gjithashtu vjen të konsiderohet prioritet, ndërsa do të ndërhyet në aksin Elbasan-Lekaj, një tjetër projekt i rëndësishëm në programin e politikave, konfirmohet dhe rehabilitimi e hekurudhës Vorhani-Hotit. Vlera e këtij projekti parashikohet 313 milion euro. Në total, në dokumentin e projekteve që listohen si prioritare, janë 51 të tilla, të cilat vlerësohen në fazë të avancuar, pasi tashmë në pjesën më të madhe u ka përfunduar studimi i fizibilitetit. Moneda europiane vazhdon rënjen e pandalshme në këmbim e lekun, sipas kursit zyrtar 1 euro po këmbet me 99.7 lek. Ekspertët e shpjegojnë këtë dobësi me fluksin turistik, por edhe me remitancat që emigrantët sjellin pranë familjeve të tyre në ver, parashikohet që ky kurs këmbimit të jetë një normalitet i ri. Ilir Meta nuk i përmend më emrin Sali Berishës dhe i shmanget përgjigjeve kur gazetarët e pyesin për aleatin e tij. Ndërsa është në tim nga SPAK, të cilit nuk ja kursen asnjëherë sulmet, Meta fokusohet vetëm tek partia e tij dhe prioritetet për zgjedhjet e vitit të ardhshëm për të cilat jep garanci se do të jetë kandidat për deputet në Tiranë. Ecit në përmale apo zhytjet në ujrat e freskëta gjatë këtij gushti duket se kanë qenë dhe një reflektim për vendimet e mëdha nga Ilir Meta. Ilir Meta ka treguar që kur marrëdhëniet i ka të forta me Berishën, nuk le vend pa e përmendur atë si aleatin e tij të betejave të forta politike, apo frymëzimin që jep nga balkoni me denoncimet. Por kohët e fundit, sa heri përmendet emri Berishës apo komunikimet me të, në konferenca për mediat, presidenti partisë Lirisë shmanget të përgjigjet, duke u fokusuar tek planet e tij për të ardhmen. Me ardhin e shtatorit, ku do të përqendrohet aksioni opozitar dhe a keni pasur komunikime me kreun e partisë demokratike Berisha apo përfaqësues të tjerë të kësaj force politike për një aksion të bashkërenduar? Aksioni ynë është i gjithanshëm, aksioni ynë ka të bëjë me mbështetjen e gjithë protestave dhe denoncimin e këtij korrupsioni skizofrenik. Ilir Meta paralelisht prej kohësh e ka bërë publike ofertën e tij për zgjedhjet parlamentare të 2025-s dhe është kjo ku e devion përgjigjen kur vjen puna për koordinim me PD-n. Padyshim, aksioni ynë do të përqendrohet edhe tek 5 prioritetet. Sepse programi ynë 5 prioriteteve jep zgjidhje gjithë problemeve themelore që ka vendi dhe në radhë të parë ndalon shpopullimin. Meta deri më tani nuk i ka dhënë përgjigje edhe një pyetje tjetër të shtruar para tij, nëse ai do të jetë në listën e Berishës apo do të shkojë më vete, si për të testuar dhe forcën e tij politike të shndruar në Partitë e Lirisë nga LSI më parë. Vetëm se ka një gjë të qartë, ai do të dalë deputet nga lista e qarkut të Tiranës. Madje e thën edhe në formë kërcënimi për këto që mund ta vendosë në dyshim diçka të tillë. Kush e vën në diskutim që unë do të jem kandidat për deputet në këtë qytet, bën gabim të madh dhe besoj se do të thyej disa herë hersin. A janë krisur marrëdhëniet Berisha Meta ndërsa ata janë duke bërë llogarit për në parlament? Sa herë janë para garave elektorale, Meta nuk është kursyer në kërkesa për përfaqësim sa më të gjerë të tive, siç ndodhi më 14 maj me listat e kandidatëve për këshillat bashkiak të vendit. Por tashmë ka një diferencë. Sali Berisha ka logon e PD-s dhe nevoja e tij për strehim tek logo e Metës është e tej kaluar.
Por kodi zgjedhor i miratuar pasi marrëveshjes së socialistëve me demokratët e Berishës do të duhet të kalojë sprovën e gjykatës kushtetuese për t'u aplikuar nga parlamentarët në vitin 2025. Kjo pasi një grup partish opozitare kanë vendosur që ta ankimojnë atë në fillim të shtatorit ku rikthehet edhe aktiviteti politik dhe po ashtu puna nga ana e institucioneve. Do të jetë logoja e lëvizjes për zhvillim kombëtar i Dashamir Shejt, që do të mundsoj ankimimin ligjërisht në gjykatë dhe me të do të bashkohen dhe deputetë që janë pjesë e grupit Ali Beajt ose që janë larguar nga Basha. Partitë e vogla kanë kërkuar lista plotësisht të hapura ose lënien hapur të alternativës që secila parti të vendos vetë përqindjen e listës së hapur dhe të mbyllur. Në kodin që u ndryshua nga 106 vota të socialistëve me demokratët në parlament në muajin korik, parashikohet që 1/3 e listës të jetë mbyllur ose 100 deputet të caktohen nga kryetarët e partive dhe 40 të tjerë të shkojnë në parlament si përzgjedhje e votës para pëlqyese të votuesve ose 2/3 e listës. Mirë me mua në një komunikim të drejtë për drejtë bashkohet gazetari i njohur zoti Artur Nura. Artur, mirë mbroma, faleminderit që je drejt për drejt në ora e fundit. Faleminderit për ftesën. Artur, sot nis konventa e demokratëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për zgjedhjen si kandidate të Kamala Harris në zgjedhjet prezidenciale të muajit nëntor. Por, çfarë mendoni ju se do të ndodhë gjatë kësaj konvente dhe a ka patur në fakt brenda demokratëve kontestime figura e Kamala Harris? Po, sigurisht në shoqëri demokratike kontestimet janë gjëja më normale dhe kontestimet për Kamala Harrisin edhe për mënyrën se si u përzgjodh, padyshim që kanë qenë dhe të fuqishme. Mund kujtojmë faktin që familja Obama në fillim pati dyshimet e saj për të mbështetur të kandidaturë. Por sipas të gjitha gjasave, Barack Obama, por dhe Michelle Obama, do t'jenë pjesëmarrë dhe folës në këtë konvent të demokratëve për t'i dhënë mbështetjen përfundimtare, po themi, për t'a futur në garë Kamala Harris, e cila po konfirmon tashmë një mbështetje të elektoratit. Kjo vërtetohet në të gjitha dimensionet nevojshme publike, me të ardhurat që po mbledh pushtata e saj për mbledhje fondesh, që ka patur një rezultat të jashtëzakonshëm. Por edhe në anën tjetër ka një mbështetje popullore tek njerëzit, sepse me sa duket të gjithë mbështesit dhe jo mbështesit e Partisë Demokratike kishin filluar të luhatëshin me kandidaturën e Bidenit. Pra ju po thoni që pavarësisht kundestimeve që ka patur brenda demokratëve, figura e Kamala Harris në konventën që nis sot do të jetë pikërisht ajo e zgjedhur apo jo? Po nuk ka asnjë dyshim për këtë gjë, është e pamundur të ndodhi të mos zgjidhet dhe me sa unë kam lexuar të gjitha agjancet e ndryshme për çfarë është menduar se si do të funksionojë, se bëhet fjalë për një konvent të rëndësishme që zgjat jo pa kohë dhe janë të gjitha gjasat që do të ketë një mbështetje edhe nga ata që kanë patur dyshime, pra më përmenda dy prej tyre shumë të rëndësishme. Në Mosgabojmë 3 ditë do të zgjas konventa e demokratëve në Mosgabojmë. Po. 3 ditë gjata, 3 ditë të rëndësishme, po që nuk do të ketë debat sipas të gjitha analizave dhe informacioneve që vijnë nga SBA-ja, nuk do të ketë debat, vetëm do të ketë mbështetje. Dhe për mbështetje për zëvendës presidentin, kandidaturën për zëvendës president, dhe janë menduar që do të ndërhyjnë edhe ata që kanë patur dyshimet e tyre. Dhe kjo padyshim do të japë një mbështetje të fortë Kamala Harrisit. Dhe dyshimet janë, për ata që kanë dyshime akoma brenda Partisë Demokratike, presin debatin me Trump, me Donald Trump. Ne të gjithë e dimë që Donald Trump është një figurë ekscentrike, i cili përdor një fjalë të ashpër, dhe sigurisht të gjithë ata që e mendojnë veten për ballë tillë, kanë dyshimet e tyre nëse do ja dalë në barë Kamala Harris. Por Artur, brenda kampit republikan ka patur zëra se Trump gaboi kur nënvlefsoi figurën e Kamala Harris. Pikërisht pas dorëheqjes së Biden, Trump tha që me Kamala Harris do të ketë edhe më të lehtë fitoren. Por gjithashtu nga sondazhet të cilat tregojnë se në bastionet kryesore, ku lufta është edhe më e ashpër mes republikanëve dhe demokratëve, Kamala Harris kohëtohet më lartë.
Çfarë mendoni ju se ka bërë gabim Donald Trump që sondazhet pikërisht e nxjerrin më poshtë në këto momente? Si mendoj, vetë republikanët i kanë kërkuar Donald Trump të përdor një fjalor më të përmbajtur kundrejt, po themi, kandidatës Harris, sepse me sa duket fjalori i tij i ashpër i ka ulur kuotat e Donald Trumpit. Kritikat janë të drejtë për drejta, dhe kështu që ne këtë do ta vëmë re edhe në të gjithë fushatën më pas që do të ndjek Donald Trumpi, por padyshim në debatin që do jetë debati që do japi, po themi, tendencën se kush do të jetë fitimtari. Jo në mënyrë të sigurt 100%, por ky debat padyshim, siç da debati i Bidenit, rënien e Bidenit nga gara, ky debat do të japi fitoren ose diskutimin mbi Kamala Harris. Unë besoj që Kamala Harris, që vjen nga një gjuhë prokurore, nga një gjuhë juridike, dhe të kujtuar që Donald Trump ka një sër proceses të hapura, pamarsi se dëshiron të mbyllë ato, një pjesë nga mbyllë për shkak të fushatës elektorale, Donald Trump do të përballet me një prokuroren, besoj unë, ne do ta vërtetojmë kur ta shohim, me një prokurore e cila nuk do ta lë pashfryzuar këtë themër të akilit Donald Trump, sepse është pika më e dobët e tij. Proceset gjyqësore janë pika më e dobët e tij dhe padyshim kush tjetër përveç se një ish prokurore mund ta bëjë më mirë këtë luftë me të akuzuarin Trump, dhe sigurisht në këtë debat ta kthyer atë në të akuzuar për ta konvertuar nga kandidat, nga konkurent në të akuzuar. Unë besoj që do të jetë një debat shumë i fortë dhe Kamala Harris, unë besoj, përsa unë solla dhe në arsyetimin tim, do ja dalë mbarë në këtë debat dhe sigurisht do të ketë një kuotim të ri për lartë. Por, Artur, gjithashtu thuhet se Trump ka ndryshuar, nuk është më ai pari që pas atentatit që ati ndodhi në Pensilvani, ju e përmendët edhe pak më herët. Trump duket më i heshtur, por dikush mund të thoshte që Trump edhe mund të tërhiqet nga gara presidenciale. A mund të ndodhë një gjë e tillë apo është thjesht një strategji e tij kjo? Unë besoj që është një strategji, nuk e njoh kushtetutën në atë dimension sa të them edhe alternativet e një dorëheqje të Trumpit, por unë besoj që do të është një strategji e ndjekur dhe unë e mbaj mend pas atentatit kur ai filloi të komunikonte nëpërmjet promptit, duke lexuar dhe në fund nuk ju ndej, por doli jashtë promptit dhe sa të gjitha gjërat ashtu siç mendon ai, në mënyrën më lakuriqe të mundshme. Kështu që unë nuk besoj që Trumpi mund të ndryshojë dhe për më tepër në një situatë kaq të komplikuar. Një ndryshim i Trumpit mund të sillte disfatën e padiskutueshme. Kështu që nuk besoj kurse si të ndodhë gjë e tillë. Ndërkohë debati i parë televiziv prezidencial i zhvilluar mes Trump dhe presidentit aktual Joe Biden rezultoi fatal për figurën e presidentit aktual në sy të amerikanëve, por a mendoni ju se edhe Kamala Harris mund të rrihet nga një debat i dytë presidencial që pritet të zhvillohet me saj dhe Donald Trump? Jo, nuk besoj që të ndodhë një gjë e tillë, folur për Bidenin, i cili dyshim është presidenti i Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe do të jetë i tillë deri në janar sipas kushtetutës amerikane, i cili po funksionon, sepse mos harrojmë kemi të bëjmë me shtetin më influencues në botë, Shteteve Bashkuara të Amerikës, dhe administrata e Bidenit është në një dinamizëm të jashtëzakonshëm. Ju në edicionin tuaj theksuat vizitën e Blinkenit në Izrael, që do të thotë padyshim që është administrata Biden, edhe sigurisht dhe zëvendës presidentit vet Harrisit, kështu që po ta ndjekim politikën e jashtme të SBA-s, do të shohim se administrata Biden është në një dinamikë të jashtëzakonshme, se jo, është interesit e Partisë Demokratike për të mbyllur zërat nga kampi republikan që Bideni është i paaftë, që Bideni dërsa u tërheq nga kjo a është i aftë të mbajë presidencën, pra Partia Demokratike është duke funksionuar në disa plane, në planin administrativ shumë mirë, dhe ju në edicionin tuaj përmendët faktet që kjo vizitë ishte e suksesshme, pra vetë Netanyahu që është zëri më radikal. Jo, do ndalemi sigurisht dhe tek bisedimet që janë duke u zhvilluar në fakt në lindjen e mesme për një anë pushim apo një paqe të mundshme, por
Ajo çfarë un doja t'ju pyesja, Artur, është se dua të mbetem akoma në fakt tek zhvillimet në Shtetet Bashkuara të Amerikës tek zgjedhjet prezidenciale. A mendoni se donacionet në fushatat prezidenciale janë në fakt edhe përcaktuese për fitoren e kandidatëve? Pra, ai që ka më shumë donacione mund të shpallet edhe fitues? Në të gjitha analizat që janë bërë, historiku të donacioneve ka rezultuar që nuk është e thënë që kush arrin të marrit donacionet më të mëdha të jetë fituesi. I referohen rastit të zonjës Clinton, e cila kishte marrë më shumë donacione se sa konkurenti i saj i cili fitoi, Donald Trump, pra ish presidenti Donald Trump, megjithatë nuk e fitoi. Por në rastin konkret, për shkak të si ardhjes në arenën në betejën e presidenciale dhe Kamala Harris dhe mënyra se si u rritën në mënyrë eksponenciale donacionet, pa dushim që nuk mund të ignorohet, pa dushim që ky progres i jashtëzakonshëm i rritjes së donacioneve është një tregues i mundësisë së fitore së zonjës Harris. Dhe në një farë mënyre, ne kush e njeh politikën amerikane e di që zakonisht presidentët kanë qëndruar dy legjislatura për një periudhë shumë të gjatë. Kjo tradit u prish me presidentin Trump, i cili nuk qëndroj do dy kandidatura, dy legjislatura, por u mund në të dyllën nga Bideni. Kjo do të ishte një mënyrë për ta rikëthyre këtë tradit, jo me Bideni, që dhe Bideni do të ri, pra, si që është tashmë i qartë, do të ri vetëm një legjislatur, por do të ambaj legjislaturën për demokratët, pra do kjetë dy legjislatura me zonjën Harris. Dhe pastaj mund të rikthehemi përsëri në planin e demokratëve me kandidaturat që do të vinë më pas, të cilat është të shpejtë për të analizuar, por gjasat, duke ju referuar arsyes dhe atyre që thuen përsa është ky progres i donacioneve, unë besoj që janë një tregues i pashmangshëm i rritjes së eksponenciale të popularitetit të zonjës Harris, e cila edhe me programet e saj, duke se është e parapëlqyer, janë krejt të kundërt, e sulmon her pas here Donald Trump si radikale të majtë, dhe kur i referohet radikaleve të majtë, i referohet historive perëndimore, të drejtës së abortit, të drejtës së shkencës së lirë, të drejtës mbi klasën e varfër. Domethënë, janë disa gjëra që në shoqërinë amerikane padyshim që do të ketë rolin e tyre për të ngritur në mënyrë eksponenciale, po themi, votat në favor të kandidaturës së Harris. Dua të ndalemi tashmë tek lufta në Lindjen e Mesme. Ju e përmendët që sekretari amerikan i Shtetit Antony Blinken ndodhet në Izrael për të mbindur në një farë mënyre Netanyahun që të arrijë një armpushim apo marrëveshjen e paqes mes Izraelit dhe Hamasit. Së fundmi, Shtetet e Bashkuara kanë deklaruar se Izraeli ka pranuar një marrëveshje të tillë, nga ana tjetër Hamas është shprehur pesimist në lidhje me këtë marrëveshje pasi Izraeli sipas Hamas nuk ka pranuar që të tërheqë ushtrinë nga Gaza. Por Artur, çfarë roli luan Blinken në këtë marrëveshje dhe kush tjetër mund të ketë një rol të rëndësishëm në marrëveshjen e armpushimit në Lindjen e Mesme, pra që të mund të arrihet një marrëveshje paqe mes Izraelit dhe Hamasit, dhe një marrëveshje armpushimi apo një marrëveshje paqe, a do të thotë përfundimi i luftës në Lindjen e Mesme? Ajo që synohet me vizitën e Blinkenit është armpushimi, sepse paqja është sigurisht më e vështirë, nuk arrihet me 24 orë apo 48 orë, duhet një proces i gjatë, dhe propozimi që ka bërë administrata, më pëlqen ta them se është shu në të vërtet, administrata Biden, është një propozim që është cilësuar nga gjithë analistët si më i miri i mundshëm. Dhe jo rastësisht, diplomacia amerikane e ka konsultuar me autor dhe me vende kyçe të Lindjes Mesme, të cilat kanë një rol domethënës. Jo rastisht negociatat e para më shumë teknike se sa politike u bën në Doha. Qatari, Katari, si që themi ne shqiptarët në Shqipra, është një nga vendet që po rezulton me një dinamizëm të jashtëzakonshëm në politikën ndërkombëtare, dhe Egjypti gjithashtu, marrëveshja me Egjyptin, akuza që i bëhet nga Hamasi izraeli dhe për mos të rreqjen e trupave, ajo që është diskutuar në negociatat e fundit me Egjyptin në strishën që lidhë Egjyptin me Palestinën, është një
është se do të rriqen trupa, po do të rriqen me një kohë të caktuar, pra jo të rriqen trupave izraelite të menjëhershme. Gjë që e ka pranuar Egjipti si negociator në këtë plan, vetëm se ka cilësuar një pikë që duhet të pacaktuar datë, se kjo është quhet negociuar, pacaktuar datë, trupat do të rriqen në një ditë në një kohë caktuar në mënyrë të padiskutueshme. Pra, ajo që luhet, dhe po ta shohim zakonisht në kur ka teren lufte, negociatat gjithmonë sjellin aktivizim të anës ushtarake, sepse palët përdorin strategjinë e vjetër ushtarake, na nevojitet X territor, le të pushtojmë X plus Y territor për të marrë apo X kërkesa për të marrë atë që duam të fitojmë. Dhe jo rastësisht kemi sulme nga që vijnë kundrejt Izraelit, atentat, jo rastësisht Izraeli pavarësisht se pjesëtarë në negociata godet e pasere në Liban, pikat të caktuara që i kanë domethënë se për organizimet ushtarake aty. Kështu që në të tilla raste tregon që po ka një dinamizëm diplomatik të jashtëzakonshëm. Po ta shikojmë, ta analizojmë ditën e Blinkenit në Izrael, takimi i parë që realizoi ishte me presidentin, ku parashtroi të gjitha kërkesat e politikës jashtëm amerikane, ku bëri me dije që në rast është propozimi më i mirë i mundshëm dhe është mundësia e fundit për të shmangur një luftë frontale. Pra, një lloj apeli, një lloj ultimatumi që e komunikoj me presidentin Herzog, por që ja qoj edhe Netanyahu. Në gjitha agjanse që unë lexova në anglisht dhe në italisht, takimi me Netanyahu ka gjatë 3 orë. Dhe në fakt nuk është folur shumë. Si pas zyrës Netanyahu, takimi ka qenë pozitiv, traktori e gjithmonë Amasi, to janë të njohura, është Amasi duhet pa tjetër që të gjithë pengjet të kthehen, dhe sigurisht të ketë një tërheqje të trupave, po tërheqja nuk është një tërheqje që mund të ndodhë me njëherë. Sigurisht pas një analize ushtarake, strategjike të nevojshme, se si do të rriqen gjërat që të kemi kontroll. Ka të një element tjetër. Ne kur flasim për Palestinë nuk kemi vetëm Hamasin, kemi edhe autoritetin palestinez. Autoriteti palestinez së fundi, duke se jo rastisht, i ka kërkuar Izraelit lejen për të vizituar territoret e kushtuara, pra për të parë realitetin aty. Dhe duke se ata nuhasin që do të ketë rezultate në negociate dhe duhet të jenë aktor. Një element tjetër që tregon që negociatat po funksionojnë, është edhe vizita e kryeministrit indian, i cili u kritikua në fakt në Ukrainë, u kritikua nga Ukraina si për vizitën që bëri me Putinin, dhe sot ka lajmëruar, zyra e tij është shtyrë pacaktuar datë, që do të vizitoj Ukrainën. Pra janë një sër që do thotë në plan global, diplomacia ka një shpejtësi të jashtëzakonshme, një dinamik të jashtëzakonshme. Dhe kur ka dinamika të jashtëzakonshme diplomatike, ka dhe dinamika të jashtëzakonshme ushtarake. Kështu që në këtë plan, unë besoj që edhe elementi tjetër i rëndësishëm, Blinken i takoi edhe ministrin e mbrojtjes, pra ekzekutuesi i plan marrëveshjes së armë pushimit, është ushtria, është ministria e mbrojtjes. Takoi edhe ministrin e mbrojtjes edhe aty për mesazhin e durt të Washingtonit. Dhe kur bëhet fjalë për Izraelin, e dim shumë mirë që një nga lobet më të fuqishme në Washington është lobi hebre. Kështu që duket se komunikimi është disa planësh. Dhe nuk është vetëm në lindjen e mesme, por është në plan global. Dhe jo rastisht, ju me siguri e keni në plan edhe Ukrainën. Jo rastisht edhe në Ukrainë. Pikërisht aty dua të ndalem, Artur, se përveç se luftës në lindjen e mesme, duket se edhe lufta mes Rusisë dhe Ukrainës ka marrë një dimension tjetër. Ukraina ka përparuar në ofensivën e saj kundrejt Rusisë, por a mendoni se në këto momente kemi një lodhje të Moskës apo Putin dhe a mendoni se jemi afër mbylljes edhe të luftës mes Rusisë dhe Ukrainës apo jemi më tepër afër përdorimit të armës Skyfall, siç ajo konsideruar nga ana e Putinit? Besoj që mbyllja e luftës është akoma larg, por që gjasat të ketë marrëveshje, propozimet që ka ardhur nga vetë Putini, propozimet që vijnë nga rrugë të ndryshme, tregojnë që ky dinamizëm ushtarak, kjo strategji ushtarake e Kievit, e përdorur në Kursuk, është një strategji që tregon se diplomacia edhe aty po funksionon. Propozimet po funksionojnë. Dhe Kievi kërkon që të japi dimensionin, propozimi i Putinit është
të njihen të gjitha territoret e pushtuara dhe të ketë një rol neutral në raport me NATO-n, Kievi, pra Ukraina. Sigurisht të gjitha territoret e pushtuara nuk besoj që mund t'i pranoj Kievi, sepse ose do duhet pastaj që vetë Zelenski të rriqet, të kërkonte, ishte pamundur. Dhe ky sulm, një pushtimi i territorit rus, është për të këmbyer territorin. Është një strategji politike dhe ushtarake për të dhënë mundësi Kievit që kur të negociohet në tavolinën e radhës, ku aktorët do të jenë shumë të rëndësishëm, do të ketë edhe nga lindja e mesme, do të ketë edhe nga Azia dhe padyshim perëndimorët që është Amerika edhe Europa, do të kemi sigurisht rezultate dhe në diplomaci. Dinamizmi ushtarak është një dinamizm që tregon që ka dinamizm edhe në diplomaci. Kështu që unë besoj që të gjitha këto lëvizje tregojnë që bota, pavarësisht problematikeve që nuk do të shuhen, nuk do të sheshohen, por që ka një lloj armpushimi, ka një gjasë, ka një propozim për armpushim edhe midis Ukrainës. Kur themi Ukraina, ne kemi thënë dhe herë të tjera, nuk është luftë midis Rusisë dhe Ukrainës, por është një luftë midis Rusisë, pse jo, Kinës nga pas, pse jo, Iranit nga pas, për interesat e tyre gjeopolitike, me SBA-n edhe perëndimin. Artur pra, Nura, Ukraina është po. Jo, diçka të fundit për të përfunduar, semi dhe në limit të kohës. Po, Ukraina është instrumenti përëndimor, si që është Izraeli instrumenti përëndimor në lindjen e mesme, kjo ka aleatët të cilët nuk e kanë praktisur, e falenderoj Netanyahu edhe presidenti Herzog, Blinkenin për prezencën ushtarake në territor për mbrojtje që ju kanë ofruar Izraelit, po ashtu edhe Ukrainës, tashmë pavarësisht vendeve caktuara që kanë një tërheqje, siç është Gjermania që ka folur për vitin e ardhshëm për një kufizim të ndihmave ushtarake kundrejt Ukrainës apo ndonjë vend tjetër, duket se aleancat perëndimore janë tashmë në një dinamik shumë optimale dhe mund të sjellin rezultate. Kur ka dinamik ushtarake, ka gjithmonë nënve edhe dinamik diplomatike. Artur Nura, kënaqësia ju kisha këtë mbrëmje në ora e fundit. Kënaqësia ime. Mirë, shkojmë në një ndërprerje të shkurtër, rikthehemi sërish vetëm pas pak. Mirë, jemi rikthyer sërish në program. Do doja që së bashku të shikonim disa nga titujt kryesorë të medjave online. abcnews.al, faqen e parë të saj jap me lajmin e fundit në fakt që ka ndodhur mbrëmjen e sotme, vrasja e dy fish në Velipoj, zanafilla e përplasjes nisi në Qershor. Kamarieri u konfliktua me kuzhinierin e hotelit të dy vëllezërve, ngjarja e rënë e mbrëmjes së të hënës në Velipoj ku mbetet në vrarë dy të rinj. Dyshohet se e ka zanafillën në një konflikt mes një kamarieri dhe një kuzhinieri në një lokal në këtë zonë. Arsit Hoxha dhe Ersild Ishmi u plagosën me armëzjarri nga dy vëllezërit Eduard e Gëzim Froku, pronar të një hoteli, por pavarësisht se u dërguan me urgjencë në spital, nuk mundën të mbijetojnë. Është ky lajmi i fundit me të cilën ABC News apo faqen e parë këtë mbrëmje. Rusia ka ca pyetje të cilave Gjermania nuk u ka dhënë përgjigje, është ky kryeartikulli i temës. Vijoj më tej me javanews.al. Krim brenda familjes në Tiranë, amerikani mbyt gruan dhe dy qentë. Është një prej titujve kryesor, vrau gruan dhe më pas veten, zbardhen detaje nga ngjarja e tronxhisjes në Tiranë, është ky lajmi kryesor i Java News për mbrëmjen e sotme. Vijojmë tej me lexo.al, Ministria e Financave rriten me 11.6 miliard lek të ardhurat në 7 muaj, përveç fitimeve të bizneseve, tatimet e tjera janë në rritje. Ndalemi tek koha jonë. Po vjen data 23 gusht ku vajzë Fest 2024 do kthehet në krye lajmin e ditës, është ky lajmi i parë ku ajo, nëse fiton Kamala Harris. Lexojmë një tjetër shkrim. Nëse fiton Kamala Harris do të bëhet presidentja e parë grua në Shtetet e Bashkuara, është një tjetër shkrim i ku ajo. Shqiptarja.com, vrasje e dy fish në Velipoj, policia shpall në kërkim dy vëllezërit pronar të një hoteli, autor të ngjarjes, është ky artikull i Shqiptarja.com. Vjojmë tej me Agjensinë Telegrafike Shqiptare, nga pjesa muzeale të eksportet e aventurës Ramandan Sobza, mozaiku turistik nga Berati, vëngu në bazën e forcave toksore në Zalher, rekord aplikimesh tek Akademia e Forcave të Armatosura. Kumbaro turistët nga e gjithë bota në qafën e pazarit në Gjirokastër, tabaku rritja e kostos së jetesës për
qytetarët është ky një tjetër lajm i agjencisë telegrafike shqiptare. Do të doja që të ndaleshim më tej tek një tjetër e përditshme online, Kosova Press. Abdixhiku thotë se më në shkurt bie mafia energjetike drejt përfundimit restaurimi i objektit me vlerë të lartë arkitektonike në Prizren, është një tjetër shkrim i Kosova Press. Aradina i tha se ish presidenti i Serbisë e liroi vetëm Kurtin nga burgu. Është ky një tjetër lajm i Kosova Press për mbrëmjen e sotme. Ndërkohë këtu kemi ardhur dhe në fund të këtij programi, sigurisht që abcnews.al është adresa jonë zyrtare në internet, ku ju mund të klikoni për të lexuar të gjitha lajmet në kohë reale, por po ashtu në kohë reale, na dëgjoni edhe në frekuencën e radios ABC 105 FM. Faleminderit që na ndoqët, bashkë natën e mirë.